falënderit atë Grigori për ftesën. Është kënaqësi që të shpenzoj kohën time me antarët e rinisë ortodokse. Dhe ju falenderoj dhe juve për pjesëmarrjen. Ne po flisim edhe Kristi Çollaku ne falenderoj edhe si studenti im dhe ju uroj suksese në detyrën e re. Dhe ne po diskutonim për për kishat, për ikonat, pak më parë dhe për lipsanet, si që rastit tani edhe që është edhe temë e sot me lipsanet në kishën ortodoxe. E përbash këta e tyre është sepse të gjitha janë të shenjta. Së pari do duhe që të shpegoja pak qëfar kuptojmë me të shenjten në kryshtërim, ose në kryshtërimin e kryshtër ortodoxë. i shenjtë për nga natyra dhe ekskluzivisht i shenjtë është vetëm përëndia. Zdoj gjë tjetër që vion dhe që vjet në funksion të së shenjtës dhe që i shërben së shenjtës, shenjtërohet dhe ajo nga shenjtëria e vetë përëndis. Dhe kjo transmitohet në përmjetë hirit dhe vetë kriimi është një produkt i lëvizjes së energjisë së pa të përëndisë, gjë që duke krijuar edhe lëndën dhe duke transmetuar edhe frymën, atëherë i jep gjë në gjallë, i jep gjallësi dhe fryma vërtitet në përujra, përmendet në vjatën e vjetër, në momentin e krijimit. Gjë që të regon që zhdo gjë që vjetë në funksion të së shëntës, pra të përëndis, konsiderohet e shëntë. Dhe kemi uh, institucionin e kishës që është institucionin shëntë, themi kishat e shenjta si objekte, të gjitha objektet materiale që janë në funksion liturgjik. ë pjata, lug, të gjitha çfarë vjen ë peshir, veshjet klerikale konsiderohen të shenjta. Kemi ikonat e shenjta që i kemi objekte liturgjike, që i kemi dhe murale, i kemi dhe të lëvizshme, dhe njëzëkosisht kemi dhe lipsanet e shenjta. Dhe pa tjetëri që dhe ikonastasi ose tryeza e shenjt, themi për altarin, dhe këto pra quen të shenjta. Dhe zdoj gjë tjetëri që vjetë edhe si që themi dhe njërzit e shenjt, ati i shenjt, të peshkopi i shenjt, dhe të gjitha të tjera. Sëpse të gjithë marim pjesë dhe populli i shenjt i përëndisë, sëpse të gjithë si janëtarë të komunitetit të krishterë brënda kishës ortodokse, bëhemi që lizat të gjymëtyrve dhe të të njëtit trup mistik të krishtit, që është kisha. Dhe se cili merë pjesë në këtë adhurim, në një farë mënyre, që në momentin që ne pakëzojmi, ne shëjnëtërojmi që në atë moment, por duhet që të kultivojmë virtutet e krishtera dhe pasi ka vdekur njëri u i vjetër dhe kemi marë trupin e ri, atërë përpichemi që të jetojmë si pas ligjeve, ligjeve të reja të shme. Dhe më thënë, në përmbushje sepse e kundërta, është ajo që nga shkëput nga e shenjta dhe që nga bënë që të jemi jashtë dhe të ngelemi jashtë e, grigjës së kristit. Dhe vim të klipsanet. Klipsanet janë, si të thuash, objektet më të shenjta që ekzistojnë në kishën ortodokse. Pse? Sepse ato janë përdorur për të shenjtëruar objektet e kryshtërimit si që janë kishat, duke u vendosur në altar, që të shenjtërohet një kishë dhe që të konsiderohet një objekt, një godinë si kishë, që në fillimet e kryshtërimit ka qënë tradit që eshtrat e martirve, që i njojmë që ne i themi lipsane, janë eshtrat që kanë mbetur nga trupat e jetëndruara të martirve që kanë vdekur tashmë, dhe që u është tretur trupi dhe meren eshtrat dhe vendosen në altar për të simbolizuar, për të treguar që në tryezën e shenjë që është vëndi më i shenjë të në, ose të shenjëtate të, të shenjëtave, brenda një kishe për të simbolizuar që këtu është vari i Krishtit që ka të shenjtin brenda. Në krishterim vari i Krishtit është bosh, sepse ai është ngjallur dhe është ngritur. Dhe ne në simbol të varrit të Krishtit që është altari vendosim ë lipsanet e martirëve. Dhe pse vendosen lipsanet e martirëve dhe çfarë lidhje ka ndërmjet lipsaneve të martirve me kishën, sepse kisha është një institucion që është që themelohet dhe mbështetet mbi gjakun e martirve. Do më thënë, egziston një kauz shumë e fuqishme, që ka bërë që të martirizohen shumë vetë, përshka këtë rethanave të ndryshme, përshka këtë periudës e përndjekjeve apo të rasteve të tjera, dhe të gjitha ta që i shërbujen dhe pohuan Krishtin dhe u shënëtëruan dhe pësuan në martirizim, ata u shënëtëruan, sepse nuk u shkëputën nga trupi i Krishtit, pra nga kisha. Dhe kemi plot martirë që janë të shumët në përgjithsi shënëtorët, konsiderohet si reja e shënëtorëve, po kemi dhe renë në martirëve dhe shënëtorët, kategorizohen si pas karakteristikave të tyre. Përshumë kemi grupin e martirve ata që janë martirizuar. Kemi një grup tjetër që janë të oshenarve që nuk janë martirizuar, por që kanë të deku në pajqe në manastire, ku janë dedikuar. Kemi grupet të tjirë që janë njerarkët, që kanë qenë edhe kërë përfëtërim. Kemi laike, klerike, si që i njojnë. Tradita ka qenë që e shtrate martirve të meren, pasi janë varosur ose janë tretur diku dhe të shënjtërohen dhe objekte. Dhe ne në zhdo kish kemi lipsane të shënjta martirës. Kjo është edhe në përplasje ose në paradoks që si ka mundësi që vari i krishtit që soli jetën, që unëgjallë, do më thënë, që dolli prej ti jeta, të kemi njëkosisht edhe shumë vare, sepse e shënjtë ka formën e varitë dhe ne aty të kemi vendin më të shenjt tek varri dhe të kemi një estër që të të vdekurit, por që për kristërimin konsiderohet për të kristerët që besojnë e konsiderojnë gjën më të shenjtë. Prandaj e themi që lipsanet e shenjta në çdo lvizje ose në në qofë se ka pasur shkatrime ose pushtime, të kristerët lipsanet e shenjta i kishin objektet më të rëndësishme dhe i menin dhe i transportonin me vete ku që shkonin, më përpishen e shenjë që t'i ruanin. Objekti vëndi që, që ruen lipsanet e shenjë të është kisha dhe prona e pronari që i ka këto, po e them në thonjëza, është komuniteti orthodoks. Pra ndoj ato ruen në manastire, ruen në vëndet e kisha dhe që shenjë të rojnë. Këtu në katedrale kemi dy lipsane martirës që kan, janë vendosur në tryezën e shenjë të katedrale, si është lipsani i shën Joan Vladimirit, shën që është një shënjt i martirizuar në vitin 1515-1516 në një version tjetër, por në këtë vit, dhe kemi dhe një shënjt tjetër të shekullit të 18 shën të mëdhjitë, Kozmaj i Kolkondasit, ose e Tolianis ishë një ndryshe, që është martirizuar në vitin 1779 pra në shekullën e 18. -të dhe një pjesë e eshtrave të tyre, e lipsaneve siç e njohim ndryshe, është vendosur aty për të shënjtëruar katedralen ku ne që kemi këtu gjallë e Krishtit në Tiranë. Fillimisht ne njohim edhe nga dhjata e vjetër që dhe për nga natyra njerëzore që ne të jetë ndruarit veprojmë me atë që është i vdekur, domethënë të gjallët, nuk është se një njëri vdes dhe pastaj e braktisën dhe nuk duan t'ja din. Pra merën dhe e nderojnë, e varosin. Për shembull, çfarë ndodhi në historinë njerëzore duke u mbështetur në dhjetën e vjetër me vdekjen e parë. Kush ishte vdekja e parë në historinë njerëzore që u pa? E mund të më thotë dikush. Abeli. Abeli. Kemë dy vëllezër, Kaini dhe Abeli, që janë të bitë e Adamit dhe Eve, se kishën dhe fëmijë të tjerë ata. Dhe Kaini e vret Abelin. Çfarë ndodhi me trupin e vdekur? Me Abelin e vdekur? Çfarë bëri Adami dhe Eva me trupin e tij? Nga dhjetë e vjetër. E? E varosën. Pra e groposën, e mbuluan me dhe. Tani, ku e kishtë mësuar Eva dhe Adami traditën që groposët. Sëpse, ishte momenti i parë që ti përbalësh me një gjë që ti nuk u je përbalur. Realisht. Dhe kjo traditë e varimit, që është edhe një nga regullat që dëshmon edhe në gjalljen, edhe shpresë në gjalljen, ne mund të aserojmë dhe një moment tjetër që mos e, uh, fokusohemi në disa tema, është një rregull që ne e ruajmë në krishterimin ortodoks, që duhet të varroset dhe jo të digjet trupi i të vdekurit, sepse ne e ruajmë dhe ne presim që të ngjallet ashtu si Krishti u ngjall me gjithë trup, e mori trupin e tij, kështu do do të ndodhë me të gjithë njerëzit. Qoftë të fituri, qoftë ata që janë ngjallë, do jenë me me shpirt edhe me trup të paraqitur përpara Zotit. Dhe ë pra vjoj kjo traditë dhe kemi ndërime të profetëve në vjatën e vjetër, të njerëzve të shuar, që ishe njerëz të zotit, që i shojmë në historinë e njerëzore, njerëzore që përëndia u shfaq në histori të kënjërësit në një mënyrë ose në një mënyrë tjetër. Me ardhin e krishtit, kemi rastin kur ndrojë jetë pasi u vra ju prekoka, shënë ju pak zorit nëzënësit e krishtit e morën shën njën zorin dhe e varosën. Do më thënë, vijuan traditën e zakonshme që bënin në përgjësi të gjithë popujt me njërzit që vdisnin ose ndronë njëtë në rethanat të ndryshme. Dhe ndodhi që me në filimet e krishtërimit, krishti dërgoj dishepujt ti, e tij, nxënësit e tij, dhe duke i dërguar i bëri apostull, apostuj, sepse apostolos, ap, apostull, do të thotë i dërguar. Deri në momentin që nuk i kishte dërguar, ata nxinin besimin e Krishtit dhe mësonin për ti. Ishin nxënës, dishepujt siç i quajmë. Dhe në 12 apostuj po themi për rrethën e ngushtë të, të apostujve, se ka pasur edhe të tjerë apostuj që janë rrethi 70-ve, ka qenë edhe një rreth tjetër i ngushtë i të 120-ve që rrinin pranë Krishtit, por që disa iknin, disa vinin, nuk është se ishin të gjithë gjithkohës me të. Njëri për një arsye mund të dhe nga dëshira e tij mund të ndishte një linj tjetër, kishte çështja e vet. Dhe mund të kthehej prapë. Dhe pasaj rrethi i gjerë që ishte populli, që kush dëshironte dhe nxitej shkonte në një moment edhe Dhe në këta 12 apostuj, 11 prej tyre, kur kanë predikuar anë në banë botës, ku shkuan në e, pozicionet të ndryshme geografike të botës në një orë të asaj kohë, u martirizuan. Vetëm njëri nuk u martirizuan. Ishte shën Joani, Joan, Joan Ungjillori, që ka shkruar Ungjillin si pas Joani dhe librin e zbulesës ose të apokalipsit. Tani, martirizimi është një dëshmi që të regon që kjo e vërtetë që soli krishti dhe kjo përvojë e tyre, sepse qështja është qëfar përvojë e për nasilin këta 12 jetë të dërguar ose në zënës të krishtit, po silin një përvojë që e dëshmojnë me jetën e tyre. Dhe kjo është që në thonjë za e revolucionarizoi që ështëjen dhe e masivizoi dhe u themelua mbi këtë martirizim dhe mbi martirizimin e proto martirit ose të martirit të parë, që kush është martiri parë? Shën Stefani? Kush është për para Shën Stefanit? është Krishti vetë. Krishti është martiri i parë. Do më thënë, në emër të Krishtit u martirizua edhe Shën Stefani. A i është protomartir, që quëtë martiri i parë, nga e, dzënsit e Krishtit. Dhe me qënëse kemi nderimin e këtyre shëntorve, ndodhin në histori që e menin trupin kur kishin mundësi dhe e varosnin. Në vitin 178 në Lyon të Francës së sotme, Perandoria Romake e tërheshme nxirr një dekret dhe thot: Pasi të martirizohen të krishterët që do kalojnë në torturën e martirizimit, duhet thot që funksionarët romak, sepse Perandoria Romake përndoqi krishterimin zyrtarisht, e, që prej vitit 64 me Perandor Neronin, deri në 313-ën që u bë dhe dekreti ose edikti i Mediolanos ose i Milanos nga Konstantini i Madh, nga Shën Konstantini i Madh. Dhe me intervale jo gjatë gjithë kohës dhe në çdo vend përndiqeshin dhe martirizoheshin, kishte momente që zbutej fashitej si të thuash për ndjekja dhe pasaja për një arsujës o për një titër mund të rindizaj prapër vatra-vatra. Dhe egziston një statistikë që e, është e vështirë për ta vërtetuar, me gjithë se kemi mjaftë të dhena të cilat e, të tërthorta që dëshmojnë numrin e mafë të martirve në këto 229 vjetë në Mosgaboj nga 64 dhe në 313, sa që e, konsiderohen si 11 milion martirë në të gjithë perandorinë romake të martirizuar, të kryshterë, po themi. Dhe më thëmë bëhet fjallë për një numër të mafë të kristerës. Pra ndaj dhe mbi gjakun e shenjtë të martirve e, është themeluar kisha dhe shenjtërojët një kosisht. Dhe ne qëfar bëjmë? Ne vjojmë me atë darken e fundit të mistike të krishtit, që thotë meni nga gjakuim, meni nga trupim, dhe ku transformohet dhe ndryshon nga buka dhe vera, ndryshon në trup dhe gjak real, si që besojnë të krishterët të krishtit, tek altari, tek ajo, tek a i vend, që është më i shëjntëj, që e, simbolizon varin e krishtit, dhe aty ku gjenden edhe lipsanet, du më thënë personat të cilët, që mund tjetë edhe një e, lipsan, i një personi, që janë martirizuar si Krishti. Do më thënë, dhe ky është paradoksi që gjëja me e shenjtë është ajo që do shta dhe të frikësonë sepse duket që është që ka të bëjë mes vdekjes dhe jetës. Dhe pastaj ato antitezat që ne i njojme dhe nga shkrimi shenjtë, që a që do të afitoj jetën duhet ta unë bas, dhe merë Krishti rastin e, e farës që fara kur bie në tokë, thot duhet që të vdesë, thot, pasi ka rënë në kushtat të caktuara, që më pas të mbi dhe të krijoj ato kushtet për të dhënë fruta sipas edhe vendit ku ka rënë, edhe kushteve që krijohen. Dhe kjo është të gjithë e gjithë betejë është kjo, mes së shëntës dhe jo të shëntës. Dhe lipsanet e shënta kanë një rëndësi të madhe pra për krishterimin ortodoks. Në vitin 415 pas kërkimeve të mëdha ndërmjet në përmjet të dhënave që kishin egzistuar që prej shekullit të parë kur ishte martirizuar ë dhjakon Stefani ë martir i parë që quhet siç e njohim edhe ndryshe pas Krishtit se Krishti ishte i parë dhe pasi shyrtuan të dhëna dhe bën kërkime të gjata, më në fund u gjend Lipsani i Shën Stefanit. Dhe u bën një panajër shumë i madh dhe u ishte një nga gjetjet më të mëdha të kohës për të krishterë dhe për komunitetin që e kërkonte në atë kohë. Dhe ndodhi që kisha ose komunitete të krishterës të cilët nuk kishin lipsane martirës, ti mërnin qoftë të gjithë shëntorin, qoftë të, të gjithë lipsanin, do më thënë, të një personi ose të disa personi, qoftë të dhe pjesërisht lipsanet për ti marrë dhe për ti vënë në funksionin liturgjik. Që tek altari dhe do nisën do bënin me shime, do bënin jetën dhe do vjënë do bënin misteret e kishës. Do më thënë, e gjitha fillon të që, që tek altari, do më thënë. Dhe e, fakti kthejmë pak mbrapa, fakti që perandoria romake nëzirë një dekret që të kujdesen funksionarët romak që të azjesojnë lipsanet e martirve pas i kanë janë martirizuar me qëllim që të mos meren dhe të nderohen nga pjesa tjetër e të kryshterve, të që në këtë periudhë pra të gjusë mësë dytë të shekullit të dytë, kemi një masivizim dhe një tradit shumë të fortë të marjes së këtyre me me mira dhe me miliona martirëve, me mira martirëve po themi në në dhe për ti nderuar edhe për ti respektuar, për ti varrosur shumica fillimisht dhe pastaj do të thonë ekziston një lidhje e fortë midis lipsanëve të shenjta dhe komunitetit të krishterë të të gjallëve, të kishës siç e njohim ndryshe të kishës militante, ndërsa shëntorët dhe kisha e qiellore konsiderohet se si kisha që ka triumfuar tashmë. Kisha triumfale që është në qiell me Zotin. Dhe ne jemi pjesë së njëjtës kish, por që ne militojmë, jemi ushtarë që përpiqemi të zbatojmë rregullat që të qëndrojë, të qëndrojmë besnikët të shenjtës që kemi marrë që me hirën e pagëzimit. Dhe në këtë mënyrë, lipsanet pra kanë një rëndësi të rëndësishme. Dhe pra ndaj ne duke i konsideruar të shenjta, dhe pse i konsiderojmë të shenjta, të shenjta njërë, dhe si u bën të shenjta? U bën nga një dhuratë që përëndia, që është nga natyra dhe ekskluzivisht i shenjta, sepse nuk ka gjithë shenjtë. Dhe krijesa që u bë nga përëndia, thotë dhe përëndia përëndia, pa dhe ajo ishte e mirë për krijimin në fillim, në fillimet e veta. Ë, do të them, Perëndia është i shenjtë, e pa që ishte e mirë dhe e destinoi për të qenë i shenjtë dhe prandaj dhe shpirtit njerëzor i dha frymë për të qenë i pavdekshëm, jo nga natyra që është i vdekshëm sepse ka një fillim dhe patjetër që do ngjërojë ose do haset me një fund, por në përmjet hirit e bëri të pavdekshëm. E kryoj dhe trupin dhe shpirtin njërzor dhe i dha mundësin në përmjet hirit të ti të jetë i pavdekshëm. Dhe e destinoj, por e destinoj të jetë i shenjtë, do më thënë i dha mundësin për të alën të lirë që vërt, me të vërtetë qënja njërzore dhe se cili individ që ka mëndjen e vetë, me të vërtetë të besojë vetë ai dhe jo të imponohet nga kushtet për të mos pasur asnjë zjedhje të dytë apo shumë zjedhje alternative dhe që të mos i thoshte Adami dhe Eva që pse më ke detyruar që unë të jem këtu në Eden dhe të mos dal fare nga kopshti i Edenit. Sepse më ke burgosur dhe unë s'kam asnjë alternativë tjetër edhe në qofë se nuk dua të të shërbej më ty. Dhe përëndia e latë lirë dhe i dha opcionin që në qofë se do të dëshiron të njeriu të binte në kundërshtim me përëndin, nuk do mërzit e kryu e si vetë, por zide këtë, po të dishë që ka dhe këto pasoje. Si që zdo veprimi joni, në zdo moshë dhe në zdo kohë, ka një shkak pasoj, ose ka një dobi. Dhe më thënë, të gjitha gjerat kanë lidhje mirë, edhe komuniteti si funksionon. Për shumë, kemi brënda të kemi shpëtimin personal, që kemi një lidhje personale me përëndin, por këtë e bëjmë brënda komunitetit, dhe kemi shpëtimin personal, por kemi dhe shpëtimin e të gjithë komunitetit. Do më thënë, nuk shpëtojmë vetë unë, se unë jam teolog, ose përpichem të bëj jetë shend, apo ku di unë. Kur shpëtojmë unë, shpëtojmë dhe të gjithë të tjere të komunitetit që lutet bashkë me mua dhe pa tjetër që ne kemi një zgjedhje personale, individuale, por ne funksionojmë në komunitet, dhe kur jemi në komunitet, atere jemi kisha. Kurse kur jemi se cili më vete, se cili mendon atë dhe bën atë të që mendon se, dhe që ka mundësi të bëjo se, që mendon se është me e mira për të për të bërë. Por kur jemi në komunitet, atere përpichës dhe ti edhe antarët të cilët uh, kanë mëkate dhe gabime, mund të ndodhë që pjesa tjetër që është në në shenjtëri të përqafoj edhe pjesën tjetër dhe të shpëtohen edhe ata. Do të thonë kjo është një privilegj që e, Perëndia e, lejon që shërbëtorët e tij që i shenjtëron, ata që realisht janë shërbëtorët e tij, jo ndonjë që mendon se është shërbëtori i ti. tij. Do të thonë kjo është çështje pastaj që duhet ka diskutim je privilegjin që ashtu si që është bashkë kryues me përëndinë për të shtuar edhe për të populluar dhenë njeriu, ashtu është edhe për të marë pjesë dhe për të ungjilzuar si që ishen edhe apostujt. Tani, në Shqipëri kemi lipsanet shenjta, kemi disa shenjtore që dijen historikisht kanë qenë edhe më tepër, por ato që kanë erdu denë ditë të sotme kemi uh, shën angjelarin dhe shën gorazdin, që janë në dy prej pesë në zënësve të shën kirillit dhe shën metodit, në qopë se i keni dëgjuar një pjesë për jush. Dhe ata ndodhen sot dhe ruen në kishën, uh, ish kishën katedrale në kalane beratit në shëmëria në berat. Kanë qënë pjesë e muzeut që në periudhën e sistemit komunist, të cilët ruheshin në një arkë eshtrat e tyre, lipsanët e tyre të shenjta, dhe që ngelen aty dhe kemi pasur për shembull raste të lipsanëve që u morën u shtetëzuan nga shteti dhe u çuan nëpër bodrume, siç u çuan edhe shumë ikona në vitin 1967 dhe më pas. Dhe një pjesë prej tyre kur vinin, për shembull, vinin punonjësit pastruesit Shikonin aty e shtratë dhe thoshin, do në azër në një sëmundje dhe i morën edhe dhe i odhën, sepse nuk i dinin në rëndësin e tyre. Ato ishin të futura në objekte të praruar ose të argjendurina e në të cilat vishen dhe që qëndrojnë ato me emërtimin e tyre ose pa emërtimin e tyre, se varet mund të ishte dhe dëmtuar, dhe që ishin në funksion të komunitetit. Dhe nuk ishin vetëm në qëndra kryesore, po ishin në për kisha dhe në për vënde, si shpër shumë kishtë dhe në shpat, kishtë dhe në vënde në bobostis, për shumë kishtë e lipsane, shintorës të lëvishme, edhe në zonat të tira, në zonën e kolonjës, apo ku do, edhe në berat, dhe një pjesë e madhe prej tyre, dhe së që të shkatroëshin, aty u prishën mjaftë kisha dhe objekte fetare. Jo më këto që jo të gjithë e dinin se që Dhe kemi pra këta dy dy lipsane, kemi dhe dy lipsane të tjera që i përmëndëm, që shënë Johan Vladimiri dhe shënë uh, uh, Kozmaj i Kolkondasit, kemi dhe një lipsan tjetër, që ka shpëtuar vetëm kreu i shëntit, që është i shënë një kodhimit të beratit. Se uh, në lipsanologjinë e teritorit shqiptar, të shëntorve në Shqipri, kemi këta shëntori që patën historikun e tyre, se si e erdhen sa a, a këshin lidhje me vëndin ku jetuan, për shëmbull, egzistoh një ikon e shekullit të të mëdhjetën në muzeun ikonografik Onufri në Berat, që është paracitja në sfond është kalaja e Beratit me lumin dhe me lagjet e Beratit, është në ikon, dhe kemi Kirillin dhe Metodin, që janë në në qëndër, dhe tre prej nxënësve të tyre që qëndrojnë pranë tyre, që quhet njëkohësisht edhe ikona e të shtatëve sepse janë shtat persona në të. Dhe kemi Kiril, Angel, Angelarin dhe Gorazdin, e kemi të shtrirë të shtrirë këta të qëndrojnë më këmbë, kurse ajo që ndrojnë ndoshta duhet të kishim një PowerPoint që ta realizonin, po për efekt kosë, të kohës nuk arritëm dot çet ashtu. Ë, do të thënë, kjo ikonë tregon që prania e lipsanëve të tyre sot në Berat, që dijet që kanë qenë aty, të regonë që, jo vetëm që ishin që në shekullin e 18, por mendohet që ata janë të varosur në Berat. Do më dhe kemi dy shëngëtore që kanë vdekur, kur kanë vdekur, kanë vdekur në qytetin e Berati, që ishte një qytet qëndër kristiane dhe që ishte e njërë, edhe si një qytet i njërë në periodën Bizantine. Dhe, Kemi këto dy shënjtorë, kemi shënë Johan Vladimirin që e dim historikun e lipsanit të ti, që u varos lipsanit ti pasi ishte martirizuar, ju prekoka në katedralen e një ishullit të prespës në prespë në të cilën e njojmë, dhe pasi thue tradita që mori kokën e ti në dorë dhe prandaj quet edhe kokën bajtës ose që faloforë, quet është një mërtimi shëngtorve që e, ka ndodhur këj fenomen në jetën e tyre që pasi i kanë prerë kokën, ata i kanë marë dhe për disa kilometrë ose për disa minuta ose për disa hapa kanë esur me, duke mbajtur kokën e tyre në mënyrë të mbrekullushme për të treguar shëngtërin e tyre dhe kjo këtë e lejoj përëndia që të ndodhë, dhe mori dhe duke erdhur me kalë nga prespa në Shion të Elbasanit, aty ku kishtë ndërtuar edhe një kishë, që arkeologët kanë gjetur edhe një kishë paleo-kristian aty që është të regon herëshmërin e kryshtërimin në atë zonë, aty ku pa Shqiponjen me kryshin, me qofë se e kini ledzuar jetën e shënjohën Vladimirit, dhe aty ndërtuar një kishë, vindet dhe falej dhjetër në ditë me shumë një më Vladimiri. Sëpse kishtë edhe një lidhje të fortë me, me këtë teritor, pasi nëna e ti ishte nga një fis mbretëror, tribal i dursit. Do më thonë fakti që a ishte në Vladimir dhe që ishte në zonën e sotë me të malit të zi, që vinte të bënd të gjuetin në, në lumin e kushës në Elbasan, Nga se bënt e bënte këtë gjuhëti, nuk ishte pyrit të tjera rrethërotu ma afra i, po duhet të vinte dhe në Elbasan, sepse kishte një lidhjet fort Durësi dhe nga nëna, Durësi dhe Elbasani kanë qenë edhe në juridikcionin kështarë kanë qenë një mitropoli. Dhe me ndohë që edhe kur u shkatrua Durësi që u në disa erë nga tërmetet, Selia Metropolitane ka kaluar nga Durësi në manastirin e Shënjuan Vladimirit. Pra ndë edhe kemi dhe traditë fortë me dorëshkrimet dhe me traditën e përkëthimit. Ta një që të mos shpërndajem në shembuj që martë, ka ndodhur që lipsanit kanë pasur një rrugëtim të tyre dhe u mor lipsanin kur ishte në një moment të krajes, për Vladimirin po flasin, shkoi në fshatin Shirgj, Shirgj apo emërtimet të tjera që është Shën Sergje dhe Shën Baku, që janë në dy shenjtorë të krishterimit, dhe që qëndroi aty në një manastir, që është manastiri i Shën Sergjit dhe Shën Bakut. Dhe pas qëndrojnë 150 vjetë aty dhe më pas shkon, kalon dhe shkon në Durës. Ruhet në Durës dhe konsiderohet si shenjti mbrojtës i Durrësit, Shenjona Vladimiri. Dhe në vitin 1383, pasi restauroi dhe ngriti manastirin e Shenjonë Vladimirit Karl Topia, që ishte një princ i asaj koha, e mori Lipsanin dhe e vuri në manastirin që mban të emrin e shënjën Vladimirit, të të njëtit të emrin që kishtë ndërtuar dhe vetë kishtë. Dhe që aty dhe në vitin 1405, do më thë 30 vjetë, 35 vjetë vjet më vonë, ka një të dhënë që akoma konsiderojë që durë si kishtë shënjën mbrojtës protektor, të themin dryshe, shënjën Vladimirit. Do më thënë të regonë që kishtë e një lidhjet fort. Edhe e, shënjti tjetër shënkos maje e to që edhe pse që ndrojë këtu rreth 4-5 vjetë në teritorin tonë që bëri aktivitetin nga 1775-1779 në që u martirizua, a i pati një ndikim shumë të maftek populli besimtarë. E besuan edhe të pasur dhe të varfër, edhe në atë kohë, dhe u bë shumë i njorë, dhe të gjithë nderuan dhe u kryua një vimësi nderimi i ti dhe të lipsanit të ti pasi u varos në kolkondës dhe aty u bë burime, u bën u bë objekte pelegrinajit që shkonin të kryshterit dhe bënin pelegrinash, si që vëjojnë dhe akoma dhe mësot. Ka dhe një tjetër grup lipsanesh, që janë quen lipsane me anët të prekjes. Që nuk kemi lipsanin e shtrat e shëngtorit, po kemi objekte që kanë qenë në përdorim të shëngtorit, veshje, nuk e di orë, apo diçka që ka qenë e shenjtorit dhe që ka marrë hirin e vetë shenjtorit sepse ky është kuptimi i lipsanit të shenjt, sepse ka mbart hirin e perëndis. Pra, duke u shenjtoruar dhe duke marrë dhe më shumë hir dhe uh, kur bie hiri në kontakt me pjesën tjetër, atëra manifeston shenjtorin e vet nëpërmjet mrekullive, nëpërmjet mrekullive të dukshme dhe të padukshme dhe nëpërmjet ndihmës dhe lutjes që bën shenjtori dhe që atë që ja kërkojmë dhe ne sa herë kemi nevojë ose kemi një hallo po problem për ta zgjidhur. Dhe vajtja në këto objekte të shëntori, ose në vende që vetë shenjtorët kanë qenë, për shembull kemi shpellën e Shën Vlashit në Sebas të Laç, që është edhe më pas është ndërtuar edhe manastiri ose ku vendi i Shën Ndot ose Shën Anoi që njihet ndryshe që ka një pelegrinash shumë të madh në ditët e nderimit. Aty tek shpella quhet shpella e Shën Blashit dhe aty mendohet që Shën Blashi ka sketizuar në atë shpellë. Pelegrinazhi çfarë bën? Shkon aty njerëzit vënë dhe prekin vendet dhe objektet ku ka qenë në Shën Blashi në nderim të tij dhe i lutin për alle problema të smurë që kanë apo diçka tjetër. Dhe dhe për ndihmë, për shëndet. Dhe shkojnë dhe vendosin kokën tek në tavan tek shkëmbi që është formësuar dhe që ishte vendosër koka e shëmblashe sepse egziston një tradit që në kohën ka qenë shëmblashe sheku i për para nuk kishte ishte shume ullët shpela dhe a i ullut zotit që në pamundësi për të qëndruar gjithë kohës i përkullur, sepse i duhe që të rinte shumë gjatë dhe i larguar nga zhurma e qytetit që ishte aty pranë, që ishte Sebasta, që është një qytetit që janë rënojat arkeologjike aty, dhe konsiderohet nga arkeologës i si Latiosi i Vjetër, që kryojt edhe lidhja historike. Dhe përëndia bëri që të ritej tavanit dhe të kryoj një apsir ku të qëndronte dhe ngelli vetëm koka e shëjntit aty. Dhe të gjithë shkojmë dhe vendosim kokën si një rritë. Tani, qëfar ndodh me nderimin? Një e, prift romano-katolik, në vitin 1851, pasi kishte qënë në Shqipri dhe kishte njohur këtë traditë nderimi që nderonin këtë vënd të shëjntë si thuash lipsan ma anë të prekjes, po themi në këtë mënyrë, e merë si kult nderimi, si formë nderimi, dhe e qonë në jashtë vëndit, në një vënd tjetër misionar. Dhe aty jo vetëm që e shpallën shënjtor Shënvlasin, po a i rrit që bëhet këtu, a, a i rrit bëhet edhe në vëndin e largët që e kemi një rasë është në një ishull të Filipineve. Dhe aty vazhdojnë akoma dhe sot. Do më thënë shfarë ndodhë? Kur shikonë në aty, shikonë një statuji romano-katolike të Shënvlasit dhe të gjithë njerëzit shkojnë në poshtë të saj, që është në një lartësi të një bojë, e njeriu, dhe vendosin kokën aty. Dhe ti e shikon dhe thua, "Këta sikur kanë erdhur dhe na kanë kopjuar neve." Sepse historia e se si u transmetua dhe se si kaloi ky ndërrim ishte i tillë. Dhe kemi uh, gurët e martirizimit, të gjitha objekte që ishin të martirizimit, edhe pak minuta dhe përfundoj. Gurët e martirizimit, uh, anxharët, peronat e Krishtit, kryqi i Krishtit konsiderohet lipsan. Sepse ne kemi kryqin e Krishtit, kryqin i nderuar që quhet ndryshe, që është mrekulli i bërës dhe që të krishterët e kanë coptuar në disa shumë copa shtat janë ato më kryesorë dhe pasaj e kam bërë copa copa për ta shpëndarë sepse të kryshtë e kërkonin të kishen dhe ata një piesë për të nderuar realisht kryqën e Krishtit që ka dhe kryqi i Krishtit një histori më vete që nuk del koha për ta folur. Qoftë në gjetjen e kryqit të Krishtit nga Shën Konstantin i Madh dhe nga Shën Elena në Jerusalem, qoftë në mënyra se u, si u evidentua sepse gjetën tre kryqe dhe cili ishte i Krishtit dhe mund të ishte i njerit prej kusarve, qoftë dhe për marja dhe për nderimin nga Bizantinët ose lartësimi i tij, dhe kemi dhe për kryshin, dhe për lipsanet e shenjta, dhe për pjesërisht lipsanet, dhe për objektet të tjera që ishin të shenjtorve dhe konsiderohen se lipsane me anë të prekjes, sepse me anë të prekjes të tyre u transmetua i të festime në krishtërimin dhe në kalendarin e krishtër ortodoks, që kemi prerja e kokës së shënjë janë pak zorit, gjetja e, kreu, e kokës ose e kreu të shënjë janë pak zorit, që kemi tre gjetje, dhe transferim e lipsane të shëntorët, të shëntorëve gjetja e lipsaneve, për shumë kemi shënë në 29 qeshorë, kemi ndërimin e shëntorëve të apostuve shënë pavëllë dhe shënë pjetër. Këta nuk jeshtë dita e martirizimit të tyre, sepse dhije që janë martirizuar në ditë ndrysh, po është gjetja e lipsaneve. Dhe ka ngellur gjetja e lipsaneve të tyre në një kohë kur kishin umbur, pas martirizimit të tyre. Dhe kjo i jep dhe ka ndodhur që jo vetëm që dëshira për të pasur lipsane, jo vetëm që e kërkonin nga njëra kishë në tjetrën, por u bë dhe u bën edhe fushata, ta themi në këtë mënyrë, për të marrë për të gjetur lipsane. Dhe për shembull shkonin edhe në katakombe dhe prisnin aty afër varrezave të kristerat të katakombeve, prisnin edhe katakombe të Romës për të gjetur lipsane dhe ndodhi dhe më pas edhe tregtia e lipsaneve. Ndodhi dhe trektia e lipsaneve, që dikush thoshte që kjo është lipsani i filan shëntori, gjoja. Dhe për të mashtruar. Do më thënë, dhe, dhe të kryshterit ishë shumë të kujdeshëm për të bërë, por të regu e si të tyre, ishte sepse ato ishin brekulli bërse për të manifestuar hirin shënë që ata kishen. Në qovë se keni ndonjë pytje, unë po përfundoj këtu, se shovë që edhe ora kaloi, shumë edhe është sh, vërtet shumë bukur. Nëse keni ndonjë pyetje mund të më thoni. Po, Joan.